Rreth një javë më parë, aktoria dhe ish-konkurrentja Big Brother VIP 2 Olta Gixhari solli në jetë djalin e saj të dytë, që prej ditës së lindjes së tij ajo nuk kishte postuar asnjë fotografi tjetër në rrjetet sociale deri pak momente më parë. Nëpërmjet një postimi në llogarinë personale të Instagramit, ajo ka ndarë me ndjekësit e saj disa foto tepër të ëmbla me bebushin, duke preferuar kështu të mos e zbuloj portretin e tij. Vlen për t'u theksuar që forma trupore që Olta ka pas lindjes janë perfekte. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.